Mirdita? A mund të na tregon një histori gazmore? Po, më kujtohet një. Një histori gazmore për shokun tim. Është gazetar. Ja ku jemi të dashur teleshikues në majën e korabit. Një ndër alpinistët më të mëdhenj në botë, Giancarlo Montagna, do të bëjë një ngjitje spektakolare nesër. Ai sot ka ardhur për të përgatitur terrenin dhe ne do t'i marrim një opinion drejt për drejt. Giancarlo,